Rasulullah alayhi salam e ka vizitu njëherë njënin prej sahabëve i cili u kanë shumë smut, u lodh edhe pitlat një tomet shumë i vogël, sa një zak që shtojnë populli. E kur e ka pa Rasulullah alayhi salam në gjendje i ka thonë, a mos je lut me nej lutje? Ka thonë, po ja Rasulullah. Tani ka thonë Muhamedi alayhi salam, qysh je lut? Ka thonë, kum thonë, Allahumme, ato që ka ke caktu për me mdenu mua në heret, shpejto ma në këtë dunja. Në të kuptimin, po du me i la borçet në këtë dunja krejt, që kur shkoj në ahiret, mos me pas ma dënime. Kur e ka një Muhamedi alayhi salam, këto e ka thënë subhanallah. Nuk monesh, sun qënran. Pse s'ka thënë, Allahumme atina fi dunya hasanatan. Me thënë, Allahumme ana neve në këtë dunja të mira, o fil akhirati hasanatan, edhe në ahiret ana të mira. O kina adhaben nar, edhe runa për zjarë me gjahnem. Me lutë Allahun kështu, jo me thonë, dënam në këtë dunja, të ne ka lutë kjo sahabi me këtë dua. Pastaj e ka shëru Allahu Azza wa Jall. Kështu që kujdesu musliman, mos u lut me kësi lutjesh. Ke pa njerëz thonë, ma mirë me më rrugë mua, ma mirë me pa rrugë ata. Leni këtu muhabete, largoni për këtyne. Kisha pas shefon me marë smujnë e tina, i ka po 50, e ka rrugë fëmija e dranë ata. Allah ka sprovu për shkak se din që fëmija atë temperaturë e dranë. Ty, trahatan më njëherë, ti lutesh, unë e kisha marrë smujnë e tina, veç do t'jeke për tina, të vjen smuja të une. Leni këtu dua, musliman, lut në Allahun Azza wa Jall, gjithmonë për hajrë, lute për krejt hajrë, gjithmonë për hajrë, me shëru ata, mua, krejt musliman, për shkak se nuk paksohet të Allahu Azza wa Jall, edhe në qofë se krejt njerëzve ju jep. E lusëm Allahun Azza wa Jall më na ruajt.